Makinat e bukura, me gjërat e bukura. Kur ju ka bësh një videoklip me Greta Lazarin, ti bjesh ndonjë makinë ashtu te tipit fundit. Si thu, te sponsorizosh ndonjë videoklip te Greta Lazarin, do ishte keq. Por jo te thuash si ishte vali kolona për tunën, jo te thuash për Gretën. Sa për temën ka dashuri pa fond. Respekt për Greta je Unga Kosmaçi. Faleminderit Kosmaçi. Tani këllu bëtë të gjithë dhe ju uroj Djelzës Kristit, Argentines, Kleos, Vajzës Pafat, e gjithë chatit në veçanti ty, Eli, e DJ Baby dhe Gretës jeni me të mirë, qau nga onë Vera. Okej, Vera, kalosh pas ditët bukur. Tau, tau, jam edhe një përshëndetje vetëm për Gretën, desha të di ku jetë ty kënun Greta. Respekt, tau, tau, kardë dhe njëherë kësë mësë. Eli, ka shtani përshëndes të gjithë për sëri. Njëjti që kemi deni jam përshëndes të ftuar Greta Lazarin, përshëndes Ilden dhe Gretën dhe Ethan, faleminderit që ju lut për mua, përshëndes Elen Kaç e tjerë këngën më afrim nga ty, respekt deni. Përsëri djeza ju shkruan për t'ju uruar një pasdite të bukur ty Eli G e DJ-in pa harruar dhe Verën Kristin Argentinën e tjerë. KLB, okay KLB. Dashuria ekziston një çift kur janë pa u bë familjar, atëherë largohet dashuria, pak fillon kriza e dashnisë midis një çifti. Ju uroj dashninë të ëmël të gjithëve nga kujtimi. Eli Manaqe sa hallurusa ti paske Madrid, je i mrekullueshëm te Kamxhan nga loçka jote. Përshëndes dhe Gretën, këngën dashuria jon, se vin në mendje shumë kujtime te puth. Faleminderit. O Eli ma heke trunin ma yllo. Ciao Ela. Faleminderit. Alejandro Shkodër, përshëndes të dashurin, se është humbur si shpirt edhe ty Eli G me këngën një gjithçka të noizit. Okej, okay, faleminderit. Jam Elta, përshëndes Aldun nga Gajtani që e du shumë. Përshëndes edhe Gretën që është mirë. Këngën e Nogës, përshëndes Aldun. Faleminderit. O Eli G, na i ke frymzuar shumë këto gocat me këtë temë. Ciao Ela. E po tani atë mund të gjej gjithmonë pikat kyçe që ti frymzoi njerëzit. Je këngëtare e madhe që nuk ta ka lënë asnjë tjetër. Ke një zë bilbili që kur këndon ti të dridhet shpirti. Nga Iraldo Gajtan, një përshëndes mamin dhe motrën temen që e kam si shpirt. Përshëndes edhe Angelushën time që e dua shumë se jetën time. Nga Iraldo Gajtan. Faleminderit Iraldo, edhe unë të përshëndes ty dhe familjen tënde. Kemi Radio 2 mëson, përshëndes vajzën e hallës Gretën me një këngë të saj suksese nga Aldo Juka. Përsëri, kardha një. Faleminderit Aldo. Tani ja kalosh të gjithë mirë nga Ita Bjonda. Okej, okay, Ita Bjonda, dhe ty të urojmë kalosh bukur. Ma jepni një këngë të Medës, si jam shumë mërzitur. Përshëndes Ela Kaç. Kaç, tani mësova sepse Greta ma tregoi këtë Kaç apo Kaç. Përshëndes Ela Kaç që Kaç dhe gru në gjajit me këngë të re të Gretës, moj e mira rumbullake. Në bakët e shkollës isha kur të pash, për hirë të parë me hyrën në zemrën time, nuk lene vend për asë një djalë, përshënë zemrën time që e du pa fond. Ciao Ela. Për sëri Bjondja su jeshile, kjo përshënëtje shkon për të gjithë qatistat beqarë, jo për gjapo ashtu jam ollë onë, o DJ këngën bashketesa, respekt Bjondja su jeshile. Ela ka që përshëndes motrën me këngë të Selva Danit, me dashni të Hajro Pepes. Ela ka që. Jam i tabion të përshëndes ty që jesi yll dhe DJ-in Ela Kaç zemrën time, okej, okay, faleminderit. Përshëndes vllajin tim Kleon që është yll nga motra e vogël me këngën Danca Koduro. Nëse bota ka 7 mrekulli, mrekullia e 8 quhet dashuri, nga Iraldo Gajtan. Shumë i frymzuar Iraldo Gajtan. O Greta të uroj gjithë lumturinë e botës sa e meriton. Qenke shumë e mirë, ciao Ela. Faleminderit Ela. Rrugët janë të gjata, e ditët janë pa fond, kur këndon Greta Lazarin i shpirtin ta tund. Gajraldo Gajtan të roj, jetë e gjatë. Shumë faleminderit Gajtan. Shumë faleminderit. O Eli G, parë zote ku ke marrë gjithë këtë energji, mos me thuj që ke pi B52, puthja e zjarët. Faleminderit, po kam pirë B52 sot, ku më ke përjarë? Me paske parë më duket, pra ne po më thu. Filimin DJ Baby për këngën e Florit, Ilirjani me keni mirë pritur të aman, filimin. Okej, okay, mirë se erë dhe Ilirjan. DJ Baby e unë Bjondja jemi shumë të mërzitur asot. DJ Baby jo, nuk është të mërzitur. Ju lutëm këngën e Dafina Zeqir nga Glodit 07.
Që kemi Greta të rojë suksese je si yje ti dhe miri ju urojmë të gjithë të mirat e kësaj bote. Jemi krenare për ty nga Halla Luçe, puç puç Greta, të duam shumë. Faleminderit Halla, më përshëndes. Ola Radio Dimension, Alejandro Shkoder janë përshëndes Elen Kaç, Ita Bion dhe Vajzen Pafat, Francesco Shkoder, Toti Danger, Mika, Sekrete, Princeshen, Ene, Princeshen e Vogël, në veçantit dashurin e humbur që është si dritë djedhe i respekt Alejandro Shkoder, DJ të lutëm këngën rrushet e gjatit. Janë të gjithë qonat e lagjes ty menu për ty, po ti pse s'na avar kur të bajmë me sy, Klodi 07. Për ty dhe se i krejta kësë më zë. Janë shumë, po që të bëjtë unë, jo se gjithin jop. Ela ka së të përshëndes ty, Ela ka së të përshëndes ty, Gjagji dhe nuse në tënde Ela Kaç. Jam Argentina përshëndes Djelzen e Verën që i du shumë përshëndes dhe ty, ty e DJ-n që janë matë mirë nga këngën vdis. Jam i Ita Bionde përshëndes DJ Bebin që e kena si yllë, mos në ngacmoni me këngën Gentes Ole Ole. Përshëndetje jam Duo Kola Hajmel, përshëndes Ela Kaç të Puth. Vetëm kaç kishte. Alejandro Shkoder jam përshëndes gjithë qatista që janë në njësha në veçanti, Vajzen Pafat, Vajzen e Qeqo, Princeshen e Vogël, Ita Bionde, Elen, Franceskun, Shkoder, Lady Gagën, në veçanti yllin tim dashurin e humbur me këngën marë frym nga ti, të Arore Shkoder, respekt Alejandro Shkoder. Këngët janë helm, këngët janë ilaç, kur këndon Greta Lazeri shpirtin të knaq. Oh, faleminderit. Përshëndetje o religji e njësh. Okej, okay, faleminderit. Alejandro Shkoder janë përshëndes të gjithë konviktorët me këngën konviktorët. DJ të lutëm i respekt Alejandro. Daja Çapalik përshëndes Gretën, urime suksese. Faleminderit Daja, dhe unë ju përshëndes familjarisht. Okej, okay, largohemi pak nga leximi së mësove dhe rikthemi përsëri, kalojmë një herë në muzikën e radhës dhe rikthemi në studio me gjërat e tjera. Këta tani mund të këndosh një referent këngë live pra në Radio Dimension, sepse kështu është bërë jehon nga gjithë këngëtarët që kanë ardhur deri tani. Patjetër, me kënaqësi. Të dashur Radio Dëgjues, për ju Greta Lazeri live në Radio Dimension. Bjen një zile telefoni, irma sërë më nga smon. Nuk e di se cila zemër don me fol, po pse nguron. Nuk e di se cila zemër don me fol, po pse nguron. Adherë dhe të shërëj e dhe qa dhe pëthon për këtë kong, sepse nuk fol me manë detaje. Kur e po ta bë videoklip këtë kong, gjithë mishë të mi po më thoshin Greta, shumë ngushtë të poska qu në i zile pa numër që ki e realizu këtë kongë, për duke është dhe vërtej, dhe me thonë kja është kongë, thjeshtë pëllgjim peksit. Thjeshtë ide. Okej, okay, shumë e bukur dhe ne të hojëve suksese me te. Faleminderit. Dhe vazhdojmë, jam Elda përshëndes maturën dhe gurizi në veçanti Andrejan që u shpau presidenti i shkollës, urima Andreja me këngën matura. O Gret, dona me të ardh një natë me Gjagjin e dhe menuse dhe Ela Kaç. Mirarshi. O Greta, jesë onë e livë në Zuz, në Zuz. Pa tjetër, sonde e meftu me special atje. Okej, okay, mund të sonde. Mund të flasësh pak për gjithë ato që kanë dëshirë. Për Zuzit. Me një gju, jam të papenigma sonde eftu me speciale. Okej, okay, të urojmë një emblemje të bukur. Faleminderit. Tani ju uroj të gjithëve një pasdite super në veçanti, dashurisë e humbur që është shumë e mirë, respekt nga Alejandro. Përshëndetje Radio Dimension, jam Leta, duhet të përshëndes Gretën që e kemi si shpirt, urojmë suksese në karrierën e saj dhe uroj jetë lumtur me të fijuarin e saj, respekt e Leta. Faleminderit Leta, edhe unë përshëndes. O Iraldo, je bër VIP mondial, na var pak të përshëndes ty dhe dashurinë e jetës tënde, klubi Greta je shumë e mirë, maj për Zotin. Faleminderit shumë. Dini se më sot sepse jemi drejt fundit dhe vazhdojmë përsëri me intervistën tani në fund. Greta, më thuaj pak si të duken këngëtarët e sotëm? Si më duken? Për mu janë gjithë kolegët mi janë shumë të mirë, kam shumë respekt për ta. Gjithë se cili ka rrymën e vetë, mënyrën e vetë të këndorit. Për mu janë shumë të mirë. Kam shumë respekt. Ok, shumë mirë. Me thuaj pak me cilit janë këngëtarët të tuaj të preferuar, qofë shqiptarë dhe të huaj, normalisht. Këngëtarja preferu me shqiptarë është Artiola Toska. Aja është idhë dhe jemë. Po huaj? Ndërsa huaj ju një ustën. Iti Houston, e cila ka vdekur në stadion. Pa tjetër. Okej. Okay. Dhe me këto kishe dëshirë të realizojë një bashkëpunim? Varet, se kam menu këtë gjë, po se kam menu me shprej. Pa, e du me e lëmë pak sa surprizë, me këto kishe shpejti kam qef të realizojë, nështë nga pranvera. Po, më zbulo dëshirë të me thëmë me artista shqiptar. Ke kam dëshirë? Po, me ke dëshirë, jo me këto realizosh. Me kapim... Këngëtarë ndryshëm. Nuk e di.
Se kam vendu e zjerë. Okej, si të duash ti? Sa të pëmbujnë thasha theme, sepse normalisht për shdo artist flasin pra ka thasha theme. Shdo artist ka thasha theme të vete, normal se një person që është publik është në sy gjithve, për shdo gja, dikush mund të thënë diqa ka thasha theme, kuptan, po, po më pëngojnë as pak. Ty du më thënë nuk është se të ndjenë. Unë time, që s'kam nuk i pëngezet, nuk jo vari thashë themeve. Normalisht as nuk duhet të bësh ti jo vare as pak sepse jam thjesht çdo person publik ekziston edhe thashë themet. Fjalë pa mend, fjalë pa mend. Okej, Greta, tani jemi në fund, pra siç e kupton dhe ti edhe mund të lëshosh një mesazh tani për të gjithë ato artista apo artiste që dëshirojnë të hyjnë në botën e artit, çfarë ju sugjeron ti të bëjnë ato? Për çdo person që ka dëshirë të vazhdojë rrugën e artit, e ka me talent, vetëm për kushtim edhe të jenë vetvetja. Të jenë vetvetja. Greta, këtu i erdhi dhe fundi intervistës tonë. Të uroj suksese. Faleminderit edhe unë, faleminderit ty LG për ftesën. I përshëndes gjithë dëgjuesit nëpërmjet Radio Dimensionit, i faleminderit për mesazhet, për urimet. Po ashtu i përshëndes edhe juve, ju uroj një punë sa më të mbar. Shumë faleminderit që ishe në Radio Dimension në studion tonë, ishte vërtet një kënaqësi. Kënaqësi ishte. Të uroj suksese në karrierën dhe në jetën tënde me të fijuarin tënd mirë. Faleminderit gjithë. Një jetë sa më të lumtur. Faleminderit. Dhe pra të dashura dhe dëgjues, këtu ishte dhe fundi intervistës me këngëtaren Greta Lazeri dhe ne do vazhdojmë dhe për pak minuta.